Qyre, qetash, apet çohet. Apo do me të çu edhe unë ta. A ti që me më përbra? Qa po thëm, na shqiptarët e përdorëm fjalën popullore, ma i keq është shtifsi, Po, se sa, ai që e bën veprën. Se sa se e bën, se e, represerice, se sa e ke thonë, që sa e ke thonë që të zanë, 20.000 herë. Po lese ju ka dalë afati o daj. Është fjalë popullore. Fal nej sen, fal nej sen që është, mos shpif sene. Fal nej sen tjetër, o të shoqe. Fal nej sen tjetër, që s'e ka din kurgjo. Sen që ka din kurgjo. Ma ka jep zoti. Po ti duhesh më ku, a di qysh? Ti duhesh më kon shembull për femna këtu mramën. Shembull duhesh më kon, që krejt e kundërta je. Unë vjen shumë keq me ta cekë. Mirë, mirë, mirë. Veç pak, veç pak, veç pak. A vetëm një sen du me ju thonë juve, ju shembull jeni vetëm të vetvetes. Nëse ndalemi, edhe i këqyrim çfarë duhet me kon shembull, besom shumë pak shembull të mirë ka aty. Jo, sa thonë, unë jam sa shtatë burra, jam ashtu e jam Olta. Jo, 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 jo. Aman, edhe vetëm keni kujdes sepse po i kaloni limitet në raport, sidomos me vajzat në shtëpi.